Mirëmbrëma dhe mirë se vini në boom. Kush Rozi Tuna? Rozi, më falë, po si mund të vish me vornes në studio në një ditë kaq të shënuar? A mund të më thuash pak, si mundet se vetëm ti e diti çfarë festojmë sot apo jo? E di si nuk e dishi si janë veshur fiks për rastin, më falë, çfarë ke? Për vonesën, ja të fillojmë. 3, 4. Oh my. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh. Happy birthday, Mr. Rama. Happy birthday to you. To to be do. Sa prova ke bërë moj? Gjithë ditën e pasqyrë, gjithë ditën, gjithë muaj i kam detur. Happy birthday ti e happy birthday a i, e na iklin drita të kujtoja si ishte ti t'indje Ramës e pike a shirin të nuk dishtë të tëmë. A i, i pari. I pari. I pari, i madhi fare. U nisi, ka ditë lindje sot, o lumne, o sakzëmne. Gëzuar të zhidje në zoti kryeministër, nuk ta urojnë vetëm ne në studio, po ta urojnë të gjithë shqiptarët. Gjithë shqiptarët, a faqë se në ke gjithë qikë pa lek se fillim muaj, po gjithë se si, do të kompesoj më vëllë. Nuk do t'ja di, zoti Rama, në ditën e ti të shënuar për paratet tua, Rozi, po jo vetëm ne. Por shqiptarët, si e presin shqiptarët këtë ditë të shënuar? Me bukë me fare me krip, shoku fjori. Po ti dëgjoj njërë, me dëgjoj njërë shqiptarët, dëgjoj. Ju si e pris një ditëlindje në kryeministrit? Ki urojmë edhe në 100 vitet e tjera, si gjithë shqiptari që mund t'i bëj një urim. Një urim do t'a bërë një për kryeministrit? Pa ti dhe të më bëjmë urim? Je gjatë qoftë i lumtur me familjen e vetë. Bero! Edhe një urim të mire kene për kryeministrit, një ka bërë të mirat. Gjitha? Të gjitha të mirat, s'kene me vërgjit për kryeministrit. Artiste kena. Urimi? Unimi sa me jetë gjatë qoftë. Jetë gjatë edhe kryeministri. Me jetë gjatë sa malet. Edhe kryeministri maj mirë i mua si ka ardhë në Shqipni hala. Ka thë bimene, bra, pare. Më këti, zdo me folë më gjatë. Kemi pas ditë të Enver Hoxhës edhe të Sali Berishës. Vetëm ka që mbazë. Ka që kemi ditë. Si të dhe mund, kryeministri ka për vete ditë linje, nuk e ka për mua. Edhe Bere Qaves, të vej 100 vjetë, kryeministri. Të u bofti 100 vjetë, e ne me men në kaptin për ne ku karenjë. Sri kryeministri? Kryeministri tonë. Unë zdi kur kam ditëlinë e time, i uroj shnetë edhe jo pislije. Jashtë zakonisht të gëzuar dhe shumit. Një urim dhe të bësh? Po, të rojnë 100 vjetë. Po, të rojnë sa molet. Vetëm kaq. Po kaq, ç'a të them gjatë? Ha, ç'a të them? Që është kryeministri them, mund të kishte bërë një urim më të gjatë. Po ç'a të rroj sa molet? Edhe një të put në fund. Ha, po. Edhe të put. Na përvjetor të ditëlindjesëm dhe ke pluturata mbi tavolinë dhe me dystyre një glob të vogël çogut të klas ta kanë sjell. O zot, sa e lumtur edhe për ditëlindjen tënde nuk të kam parë kaq të lumtur, Rozi. Zotit Rama, të gjithë ne rotullohemi. Fluturohesh, Rozi, ti rotullohesh. Kuma, parlamenti, ja. Prit, se jemi nga festa në fest. Disa gëzime në një dit. Po, kush është gëzim tjetër, shoku fjori? E ka ditë lindjen në një dit me Amerikën, Zotit Rama. This is a miracle of freedom. America! Happy birthday, America! Edhe ambasadori Lu, me datë 4, e ka ditë lindjen? Nuk e di kur e ka. Sa i përfajson Amerikën për ne, moj? E ka përfajsua, po. Ta gëzoj, ta gëzoj. Por dua të di, shqiptarët gëzojnë më shumë për ditë lindjen e Ramës apo për ditë lindjen e Amerikës? Qëfar është katër koriku për Amerikën? Nuk e di. Është pavarësi Amerikës, juve ju gëzon? Pa tjetër. Pse duan nga shumë shqiptarët Amerikën? Po, Amerikën ka bërë shumë për shqiptarët. A i zënë që është pavarësi e gëzushme është. Po, pse duan nga shumë shqiptarët Amerikën? Sepse është vendim e shvillim botë. Gëzohem, po, po, po. Gëzohesh, po, pse duan nga shumë shqiptarët Amerikën? E duan Amerikën shqiptarët se ne jemi... Ne jemi këshu i të futem me Evropën, edhe pasaj... Edhe duham Amerikën. Edhe duham Amerikën. Qëfar është katër koriku për Amerikën? Shtu në shpallë e Republikës. Ju jeni të gëzuar për këtë? Shumë i gëzuar. Shumë i gëzuar. Po, pse duham ka shumë në shqiptarët Amerikën?
Po, shqiptarët janë pro-amerikanëve se ata e kanë demokracinë ka 200 vjet. Ne e festojmë shumë se sa tonën ata. Po, pse duam kaq shumë në Amerikën? Po, se, po ka më të mirë se Amerika, se komi Amerika që na ka mbështetur gjithmonë, nuk jep dot shpjegim. Ne vdesim për ata. Shumë. Po pse duam kaq shumë në shqiptarët Amerikën? Nuk e du, kush tha se do? Se duam? Jo. Çfarë është katërkoriku për Amerikën, e dini? Nuk di gjë. Dita e pavarësisë. Ju jeni e gëzuar për këto? Jo, më janë amerikanë. Pa tjetër, dhe. Po pse duam kaq shumë në shqiptarët Amerika? E duam, po. Ka qenë gjithë jetë me ne. Ka qenë me ne? Ne, gjithmonë. Gjithmonë? Gjithmonë. Në gëzim, në ndërim, o? Gjithmonë. Amerika në është gjenë në momentet më kritikët e historisë. Of, më, në gëzën se Amerika në ka dhëmë pavarësinë ne. E shfarë? Parë. Amerikën? Po? Si ta kemi? Sa të nga dalë lotaria? Po, zna doli, nuk e tua. I don't love you! Amerika është e mirë. Nuk e di, Rozi. Mirë. Ne jemi në sekretari kuvondit, nuk e ngasim anglishten. Jo, ne se ngasim, po ne gjithmonë jemi pasagjerë të anglishtes, një laf e dim. Po nuk ka vetë marketim. Po të shojmë pak, qëfar ka ndodhur sot, me qëfar ka ndodhur sot. Qëfar ka ndodhur ti më tregon gjarje mua. Se nuk e kemi vetëm ditë feste. Si të nga tekët dhe kur të nga tekët. Po që është kjo mua betë? Po si ju vjen turp? Kur ti ne bëtil? Për fatë keqë Shqipëris, opozita është ka të mëndisë me kokra. Po su lovë kontë bëjë edhe mbrojtë, dhe është pa mbrojtë me. Qa, qa. E ke lezuar, e di që është apo së shtu brënda, po se ke i denë? Jo kush, nuk thuet kush, thuet cili. Kur thuet për liqë, kush thuet për frimorët. Na gjigjim tyrët kryesore të fjalisë. Fute pra fute, se bëhet kërkesë, jemi akoma së mësut dy procedura pra, nuk e fusun. Një sekund, o i lirë. O i lirë. Sqaroni me një ndërtim pasaj të zyre jamu, thoni bukur të kthejmë, dhe vërë? Një sekund, pra po the pra, ullim pra një sekund pra. Hajde shumë një metë, vazhdoj të apërje, një sekund. Një sekund, nuk e vendos ti nëse i kipo, si kipo, kamo se të një sekund. Ndani në jërë jashtë kontrolit, për pak sekonda, po jo me orë të tërë. Një orë? Po zonja në kra? Qëneti? Po unë që e mozë? Jo, zonja në kratë kërë kuqit? Pa që uti? Ti më the që e mozë? Edhe unë mozë? Po pse, ty mozë që nge ndërmari ju? Edhe unë mozë, ja. A i edhe ti? Po. Dhe putete për da ka dio. A, dhe putete, mi se erdhët, këna i si që e kemi komision. A dhe më vjekish, A dhe më vjekish, më vjekish, sëpse... Ja, t'lutëm. Diskutimi për ta avokatë në mësionën më nëmisë, duke një sjedhje e zgjuar një kryetarë të ashtë të deputetëve. Po më mirë ta shumë internetë se ta shumë në nëmë. Nuk e dija do më vinë të tërë. Kusim të janë pak publicitet. Do të rikthehemi vetëm pas pak minutash në BOOM. Ja,
mësua violinën, nuk e këtë jo qënë në konservator dhe jo qënë. Tani i bani e të të bini që manes. Tani do t'i bini që manes, vërdet. Por, ne do sillim shqecimin e Zotit Demaj, i cili ka një apartament në zonën e plajit në Durrës. Shë, paske lek, Zotit Dema, apartament në plajit. Se, kush ka një apartament në zonën e plajit, ka para? Po, unë s'kam. Po, tani... s'kam para. Êshtë me fatë, nuk është me inatë kjo punë, Rozi. Kër ka një shqecim, Zotit Demaj thotë se e kam në faturuar në mënyrë të pa drejtë. Shishi. Po, për 7 muaj, ka marrë fatura a forfe. Jo, ma. Ndërkohë që thotë pse dhe vlera ka shkuar. Si ka muslimin të ndodhin në Shqipëri, këtos ndodhin asë njërë të. Asë njërë nuk e fatura a forfe. Pse duhet të paguaj unë sot gati 1.500.000 lekë, kur jam faturuar në mënyrë të pa drejtë, ka shkuar, ka bërë ankesa në drejtorinë e qytetit të Durrësit, mirë po, i kanë thënë, e vetëm ja zgjidhi është të paguash faturën. O, kaq, të qakutove ti. Dhe duke qënë se e kishtë të pa mundur të zgjithë vetë këtë problem, ju drejtuar redaksisë e emisionit BOOM, me njerë u vu në lëvizje, Domenika Bajraktari, por më partë të ndjekim pak shqecimin e Zotit Demaj. Kemi ustuar drejt qytetit bregdetar të Durrësit, pranimi e shuqërit Dema, i cili është drejtuar emisionit BOOM, për shkak të një probleme me operatorin e shpërndarës e energjisë elektrike. Shuqëri na trego çfarë ka ndodhur që ju jeni drejtuar emisionit BOOM. Problemi im është se mua më kanë dërnuar me ekonomikisht. Me të pa drejtë, që nuk kam marrë gjurë energji, edhe si përfundim më ka faturuar në kundërshtim me... Sa është debia që ju është vendosur? 1.500.000. Qëfar përgjigje ju është dhënë nga OSHE-ja? Si përfundim tani, OSHE-ja ngul kem që të paguaj para. Muajt e faturuar në mënyrë a forfe? Muajt e... të gjithë muajt a forfe. Ky ishte shqecimi. Shkuam në drejtorinë qendrore të OSHE-s. Të falë domi, aman të keshë. Ha, që tha? Që tha? Ja, ndi që se Domenika takon dhe drejtorët, mojë. Pa, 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 ja e shdera, moja e shdera, o, drejtorë, orash e vdicha. Ndi që pak, ndi që që kanë thënë në drejtorinë qendrore të OSHE-s domit. Pas paraqitjes çështjes nga ana e redaksisë tuaj, ne bëm verifikimet në terren. Abonenti është faturuar a forfe në kushtet kur nuk është lexuar maci, po flasim për një periudhë të para 8 viteve. Në momentin që abonenti në dhjetor të 2014 së tutje ka vejuar të lexohet maci, atëherë OSHE-ja ka bërë të gjitha saktësimet, sistemimet dhe ai ka një lexim tashmë, janë hequr të gjitha faturimet e pa drejta a forfe, duke i lënë vetëm një muaj, si që është dhe në regulorin e erës. A i tashmë ka vetëm detyrimin për të paguar, pra detyrimin e konsumit në bas të leximit, të akumuluar me vite, për cilin abonenti ra, dakord, madje, në pamundësi për të paguar, i kemi dhënë dhe një letësi për të shlyer me këste. U bë e gjithë sistemimi, faturimi a forfe u hoqë, dhe i do paguaj vetëm atë çfarë është lexuar në matës. Si qenkër ka shqyrtuar, qenkër ka hequr edhe a forfeja, madje, ka në një marveshje, ta paguajnë me këste. Po, mirë. Ami, domi, si më dukesh kur të sho, si këste banke më dukesh. Jo, më jo, se domi në këtë rast ka bërë vetëm detyrën, për më mirë gjithë kuptoj. Këta të drejtorisë Durrësit, se nuk kanë bërë detyrën? Se ja që pas ka zgjidhje, u shqyrto ka ankesa, po edhe a forfeja, hë? Nuk e kam bërë dhe tyrën se nuk kam pas drita, nuk kam pësuar do të shkri. Aaa, këta të OSHE-s, nuk ishin energji elektrike. Pa, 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 pa. Pra, pas kërka patur zgjidhje, thjesht, ju pëlqen t'i sërolasni pak qytetarët sa lartë, poshte lartë. Po, nga smoni pak atë Domenikën kjo vit pak si më shpesh atje. I pëlqen se kemi dhe beqare. Tani, Domenika, mërë të është ankuar ndo njerë, pse janë zirë gjërat personale? Së është ankuar ty, po mund të mjetë ankuar muak. Domenika, kanë ndjekur një tjetër rast, një tjetër shqecim. I doli fatë të kësa jere. Të një tjetër qytetare e. Dhe në këtë rast, halli është me
Shumë lek, Rozi. Do marri Domenika në i qo me lek më duke tani. Lekët janë, po thjesht nuk janë marrë ende. Lele, po sho, fati gocës, fati domit. Pa, ndiqe pak Domenikën që na sjell rastin e zonjës Mira Mersa. Hajde me këmpë në barë, Domi. Në emisionin Bum është drejtuar Mira Mersa. Për 27 vitesh, ajo dhe familja saj nuk po marrin dot paratë e shpronësimit për trualin që kanë këtu në kryeqytet. Mira, na trego pak si kanë rritur ngjarjet ndër vite me pronën tuaj dhe pse nuk keni arritur që ju të kompensoheni apo të merrni paratë e shpronësimit ashtu siç duhet të funksiononte. Bëhet fjalë për trualin ke shkolle baleti, ku është ndërtuar shkolle baletit, që në 75-ën i era plan. Mirpo, nga viti 93 deri më sot, ne nuk kemi marrë asnjë cent nga ATP-ja. Si nga Zoti Peka, Zoti Qefa, së fundmi edhe nga zonja Qato. Aplikon vllai, ka qenë 53 vjeç, sot është 80 vjeç, dhe vin letrat edhe thonë që pa mjaftueshmëri fondesh. Është borx shtetëror, detyrim shtetëror, ti shërbesh shtetit, nuk po i kërkojmë kamat vonesën shtetit, absolutisht jo. Të japi sipas vlerës tregut. Vlera ka dal nga zonja Qato dhe ne na than firmosni, jeni dakord me vlerën, jemi plotësisht dakord tha vllai. Mirë po, de facto asgjë, asnjë cent nuk kemi marrë nga ATP-ja dhe kjo është e tmerrshme. I bëj një thirrje kryeministrit, ta zgjidhni problemin ton, se është detyrim shtetëror. Ne nuk po kërkojmë të pamundurën, por është një gjë që duhet ta zgjidhë shteti, ti shërbej shtetit me trualin dhe ajo shkollë funksionon. Dhe ne të mos marrim asgjë, vetëm demokraci nuk është kjo. E gjë që bëhet në këtë vend, moj, ka aplikuar vëllai i zonjës që kur ishte 53 vjeç, ndërkohë sot është 80 vjeç dhe nuk ka marrë ende asgjë. Kokër leku, pavarësisht se i kanë dhënë të drejtë, pavarësisht se i kanë thënë që po, ju e keni dokumentacionin në rregull dhe duhet i merrni ato para dhe bëhet fjalë për shumë para. Do merrni pasi ti merrni, do merrni edhe një trajtim falas për lëkurën e fytyrës ju rrugë që to vite. Pra, janë dakord me vlerën, por do një kokër leku deri tani nuk kam parë. Ka 27 vite. Pak të dhe i bëj flokësh i kishit të se i do në thinja që kretit. Po shpinja ku, ama i pondo një krem anti-rrudha. Po iq me iq, iq, iq. Malo dhe domin kokë. Le me lere tani. Kua ne, jo, jo, shkoj domin të agjensia e trajtimit të pronave. Në lidhje me problemin e zonjës Mira. Me datën 16.5.2018 ne depozituam pranë Agjencisë së Trajtimit të Pronave një shkresë zyrtare ku kërkuam informacion në lidhje me problemin që zonja Mersa ngriti në emisionin Bum. Sot kemi një përgjigje ku na thuhet se kërkesa numër 1293 datë 30.10.2017 është në shqyrtim pranë sektorit të kompensimit financiar e fizik dhe nga verifikimi paraprak i dokumentacionit të depozituar nga subjekti kërkues, Pashaudin Mersa është konstatuar se dokumentacioni ligjor nuk është në përputhje me dispozitat VKM-s numër 223, datë 23.3.2016. Për përcaktimin e rregullave dhe procedurave për vlerësimin dhe ekzekutimin e vendimeve përfundimtare të kompensimit të pronës dhe shpërndarjen e fondit financiar e fizik për kompensimin e pronave, të ndryshuar ku përcaktohet se subjekti kërkues duhet të depozitojë prokurë të nënshkruar nga të gjithë trashëgimtarët e ligjshëm, ku si tagër i nevojshëm të jetë edhe e drejta për të tërheshur vlerën financiare në emër të tyre. Prokurat nuk janë lëshuar në përputhje me Konventën e Hagës datë 5/10/1961, në të cilën Shteti Shqiptar ka aderuar me ligjin numër 9060 datë 8/5/2003. Për këtë arsye, ato nuk mund të përmbushin anën formale dhe ligjore të kërkuar nga ligji, dhe si të tilla nuk mund të përdoren si dokument zyrtar në këtë proces kompensimi. Ka mospërputhje të generaliteteve të trashëgimtarëve dhe nuk mund të identifikohen sakt subjektet përfitues. Pasi lexojmë këtë përgjigje zyrtare nga Agjencia e Trajtimit të Pronave, ngrem pyetjen: përse këto argumenta nuk janë paraqitur dhe zonjës Mersa në momentin që është paraqitur pranë sporteleve të Agjencisë së Trajtimit të Pronave? Do me thënë,
Zonjë Smer, sa i është thënë që ju jeni në rregull me dokumentacionin, vetëm që ne kemi mungesë fondesh. Ne. Ndërsa tani paska probleme në dokumentacion, e kupton ç'bëhet apo jo? Po pra, po tani pse nuk i kanë thënë zonjës këtë? Ëh? Pse nuk i kanë thënë që kemi mungesë dokumentacioni? Po jo, në fillim nuk i kanë thënë, jo, janë kanë rënë dakord me vlerën, vetëm i kanë thënë na mungojnë fondet zonjë që t'ju japim paratë. Po tani, ndërkohë tani jo, paska probleme me dokumentacionin tani. E shikon? Po si ka mundësi, mo, si ka mundësi që i njëjti institucion një herë nxjerr zonjën Mersa në rregull, një herë thot jo, nuk keni plotësuar ende dokumentacionin pas 27 vitesh. Emri si keni qenë atë ditë? Probleme ende në dokumentacion. Si kanë qenë atë ditë që i kanë thënë zonjës ta, keni qenë të pirë, keni ardhur nga një dasëm, po, edhe ju doli pia pas gjithë këtyre viteve. Këtë punë Rozi e zgjit vetëm kryeministrin. Ndaj edhe zonja Mersa i bëri thirrje kryeministrit që t'i vinë në ndihmë. Kryeministri ka pak ditëlindje sot, nuk do merret me këtë punë, tani Shokofiori do festojë. Po, tani. Le të shkruaj zonja atje tek Shqipëria që duam 3 minuta konga jeta e saj, edhe ta zgjidh kryeministri me ta zgjidh televizor se kështu de facto nuk e dim ne, por dim që mjafton vetëm 3 minuta mjaftojnë. 3 minuta. 3 minuta. 3 minuta. Ata hallin tuaj tek portali. Se do as Spider-Manin për 3 minuta, se ta zgjidh kryeministri. Ashtu dhe. Ose ua moranjo si thon italianisht. E tani se kemi fest. Do festojmë sot. Natën e mirë, natën e mirë. Alegria, alegria. Dhe merruni me problemet e qytetarëve. Ashtu dhe.